Sara Hoxha ka folur së fundmi për një nga periudhat më të vështira të jetës së saj pas ndarjes nga Ledri Vula. Në një intervistë për Gjo Media, ajo rrëtheu momentin emocional kur vajza e tyre, Poem, e pyeti pse prindrit nuk janë më bashkë. Sara tha se kjo ishte një nga pyetjet më të vështira për t'ju përgjigjur si nën. Ajo vendosi të ishte e sinqert me të bijën, duke ja shpjeguar situatën me gjuhë të thjeshtë dhe të kuptueshme për moshën e saj. Sipas Sarës, marrëdhënia me saj dhe Ledrit nuk funksiononte më si dikur dhe ata nuk po arrinin të kuptoheshin. Biseda u bë edhe më prekse kur Poem e pyeti nëse marrëdhënia mund të rregullohej. Sara tregoi se i kishte shpjeguar vajzës se kishin bërë përpjekje për ta shpëtuar lidhjen, por nuk kishin pasur sukses, dhe ndarja ishte zgjidhja më e mirë për familjen. Në fund, ajo nënvizoi rëndësinë e komunikimit të hapur me fëmijët, duke thënë se sinqeriteti i ndihmon ata ta kuptojnë dhe pranojnë më lehtë realitetin.